Një rast rëmbimi është regjistruar mesditën e 31 marsit në Tiranë. Dy vëllezërit Jurgen e Kevin Neza dhe djali xhaxhait i tyre, Hysen Neza, kanë marrë peng 32 vjeçarin Florian Sula me qëllim zhvatjen e parave. Sula njihet edhe si boss call centrash, i skeduar për mashtrim me pasoja të rënda, grup kriminal dhe pastrim parash në ndërtim, pjesë e grupit të Amant Josifit. Ditën e ngjarjes 32 vjeçari ndodhej duke pirë kafe pranë zonës së Ish Parkut në Tiranë, kur tre autorët janë ofruar sapo është larguar nga lokali. Pengmarrësit janë prezantuar si agent të BKH-s dhe e kanë detyruar të hipte në automjet. Më pas e kanë çuar në ambientet e një magazine në Xhaf Zotaj. Fillimisht i kanë kërkuar 2 milion euro, por pas se 32 vjeçari ka kundërshtuar, ata e kanë dhunuar dhe më pas i kanë kërkuar 1 milion euro. Por sërish i riu ka thënë se nuk ka aq para. Më pas i kanë kërkuar 500.000 euro, ku e kanë liruar që ky të shkonte të merrte parat. Pas lirimit, biznesmeni 32 vjeçar i është drejtuar policisë. Në pranga janë vendosur Hysen dhe Kevin Neza, ndërsa vëllai i këtij të fundit, Jurgen Neza, është shpallur në kërkim.